e cila sjell energji pozitive. Akademia Verore për Politike, organizuar nga Lëvizja Rinore për Integrim në Bregdetin e Jalës, ka ulur si parim pas 5 ditësh aktivitetesh të shumta politike e kulturore, duke u drejtuar qindra të rinjve në takimin për mbylljes të kampingut. Kreu i LSI-s Ilir Meta u ndal tek zgjedhjet e 23 qershorit, që sipas tij ishin vetëm një stacion në rrugën drejt integrimit europian të Shqipërisë. Shqipëria ka nevojë të ecë më shpejt dhe mund të ecë më shpejt vetëm me një rini aktive, të ditur, me vizion dhe mbi gjitha e cila sjell energji pozitive përmes solidaritetit dhe jo përmes individualizmit. Kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim Meta deklaroi se Shqipëria mund të ecë më shpejt me një rini aktive. Të fillojmë përsëri drejt sfidave që na presin, sepse ishte 3 qershori, ishte vetëm një stacion në udhëtimin ton, i cili ndihmon Shqipërinë që të ecë më shpejt drejt realizimit të projektit ton madhor të Shqipërisë Europiane. E kthyer tashmë në një traditë të përvitshme, qindra të rinj u bën pjesë Akademisë Verore për Politikën mes trajnimeve dhe debateve të shumta, ku nuk kanë munguar edhe ambasadorë të akredituar në vendin ton.